Rikthehet qarkullimi intensiv i gripit dhe infeksioneve të tjera respiratore. Pas 3 vitesh pandemi, gripi po dominon ndaj mutacioneve të COVID-19. Virusi i gripit ka sjell simptoma nga më të lehta deri tek ato më të rëndat dhe pas festave të fund vitit pritet të shënoj kulmin e infektimeve. Virusi gripit është më i ka filluar, domethënë që po them që prej nëntorit, edhe rastet janë më të rritur tani gjatë periudhës së dhjetorit. Presim gjithashtu që në janar të kemi më shumë raste që të kemi një fluks, po them, edhe me ndryshimin besoj të temperaturave që do kemi një fluks më të rritur. Shpesh që paraqiten tek mjeku janë pacientët me sëmundje kronike, po them ata që janë mbi 60 vjeç apo dhe më mosha më të mëdha. Por kemi raste edhe pacientët me grup mosha të ndryshme. Një tjetër angazhim për personelin shëndetësor në këtë periudhë vjen për shkak të një virusi respirator i cili prek më së shumti fëmijët e vegjël, duke i çuar ata në pamjaftueshmëri në frymarrje. Situata me virozën në këtë periudhë është realisht e ngarkuar. Ne jemi në një situatë të tillë që për gati një muaj vazhdon të jetë e njëjta gjë edhe për periudhën e dhjetorit. Për afërsisht shkojmë në 30, mbas edhe më tepër vizita, në ditë caktuar edhe shumë më tepër. Ka disa në fakt infeksione edhe viruse që qarkullojnë në këtë periudhë dhe para janë temperatura shumë të larta tek fëmijët që shkojnë 3 ditë, 4 ditë, mbas edhe më tepër. Janë infeksione të rrugëve cipërme respiratore, vazhdojnë të dominojnë konjunktivitet, otitet, rinitet, tonsilitet purulente, jashtëzakonisht të shtuara në këtë periudhë, prezente laringitet, infeksione të rrugëve poshtme respiratore, laringotracheitë deri në bronkopneumoni. Kemi pas dhe raste me pneumoni pa diskutim. Mjekët këshillojnë prindërit që në rastet e prekjes së fëmijëve nga virozat, t'i drejtohen specialistëve dhe të shmangin përdorimin vetjak të antibiotikëve.